Nga një investigim që ka kryer Pamfleti rezulton se ndër 15 kompani të oligarkike të lidhura totalisht me pushtetin në pazaret e fondeve publike, të privilegjuara janë dhe tre biznese VIP sponsorizuese të kryetarit të opozitës Lulzim Basha me kleringe e financat konfirmuara. Pronarët e këtyre kompanive pagar ose me gara fiktive marrin miliona euro tendera nga qeveria Rilindja në formë kontrate koncesionare shërbimesh, punë publike, troje, objekte e shitje mallra dhe makineri pa përmendur lejet e ndërtimit. Cilat janë? I pari, Bosi që i ka dhuruar Lulzim Basha makinën 100.000 euro dhe suite apartamenti në Tiranë 221 metër katror, si simbol për datëlindjen e vajzës Victoria është Fatmir Kuçi, pronari tre firmave Victoria Invest, Victoria Invest International dhe I koncesionit Victoria Hydro Energy. Në 7 vitet e pushtetit Rilindja, bizneset e tij kanë marrë 38 milionë euro tendera, 4 licenca për materiale inerte dhe një koncesion 35 vjeçar për 3 hece, Lunik 1, Lunik 2 dhe Zalli I Lunikut, ndërsa në vitet 2011-2015 gjatë pushtetit të Bashkës në Bashkin Tiran, ka marrë 11.2 milion euro tendera. I dyti, Bosi që I ka dhuruar Lulzim Bashës, dy vilat me qira në rezidencën luksoze Long Hill në Petrel, është Agron Papuli, miku I përbashkët personali Ramës dhe Lindës dhe përfituesi kryesori tenderve e koncensioneve të pushtetit Rilindja. Në vitet 2014-2020, firmat e ti të tregu të automjeteve kanë përfituar 18 milion euro shitje makinash, 24 milion euro dhënje makina me qira për institucionet shtetërore dhe 54.000 metrë katror troje publike falas, ndërsa gjatë pushtetit bashkiak të Lulzim Bashës ka përfituar 16 leje ndërtimi dhe 6.2 milion euro tendera. I treti është Bashkim Ula, I cili I ka dhënë 5 bizneseve të kunatit të Lulzim Bashës vlerën 8.8 milion euro reklama e kapitale, I ka dhuruar Lulzim Bashës apartament tek bloku Myslymshyri dhe I ka paguar 500 milion paga për administratët e Partisë Demokratike pas zgjedhjes së tij kryetar partie. Në vitet 2014-2020 me dy firmat e tij Gener 2 dhe 4AM Bashkimi ka marrë 157 milion euro tendera e koncensione nga pushteti Rilindja. Ka marrë 98 hektar gurore, 5 hece të tjerë. Ka marrë 137.000 metrë katror troje publike dhe 32 leje ndërtimi. Në vitet 2006-2013 ka marrë 110 milion euro tendera, 11 koncensione për hece, 234 hektar tokë kodra për inertë ndërtimi e prodhim çimento, ndërsa gjatë pushtetit bashkiak 2011-2015 të Lulzim Bashës ka marrë 97 tendera me vlerë 32 milion euro. Fakt, referuar regjistrit të APP-s në 3 javët e fundit, konstatohet se në listën e fituesve të tenderve që japin ministrit, agjensit, kompanit shtetërore, bashkite e prefekturat, janë futur masivisht 35 biznese me pronari zyrtar të pushtetit të Partisë Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.